emne Salje Lezi, nga fshati Slatin, me banim në Kaçanik. Tregëm i ndrum sa vjeçari. Tash për tash jam 61 vjeçar. Me shëndet, që shpendi? Me shëndet, mirë. Pas një aksidenti që e kum pas para 2 muive, tash faktikisht mirë jam. Shpresoj ti jesh mirë dhe momentin e fundit të jetës. Tregëm i ndrum ti kur je ka një ri si fëmijë, atëherë që shka qenë jeta, sa u konë jetë vështirë? Jeta ka qenë për rinijën time, ka qenë shumë e mirë, po ka qenë pak edhe me varfri, me të male, po faktikisht pak sezonëm me urrit edhe na, faktikisht ju bom kra prëndve tonë, edhe kështu që jeta vazhdojnë përmesim gjithë një më tepër. Tërgëm sa antarë të familjes këni qenë? Në atë kohë kemi qenë dikun 16 antarë të familjes. 16? Po. Vetë me babë apo me edhe me miqëmorë? Me babë, me gjyshen, me, si me thonën, edhe me fëmi tonë, dikun 12 fëmi kemi qenë. 12 fëmi, sa motra e sa vlazni keni qenë? Kemi qenë 6 vlazni, 5 motra, pleçt, gjyshen, babë gjyshen, kështu që kemi qenë begi një kalableke. Me qa u mërshë, atër me bujtësi? Vetëm me bujtësi jemi morë në atë kohë. Qanë bjallë që në atë kohë? Po, kemi posë grunë, kolomoqë ose misër, si e thoni jo, pasullë më tepër, se pasulli ka posë vlerën gjithë një, su kur sot që e ka vlerën prapë, kështu që vetëm ma shumë me bujtësi. Edhe keni shitë tani? Kemi shitë, kemi posë lopë, dikun 17 frimë lopë i këm posë. 17? Kështu që unë si fëmi i këm përjetu të gjitha ato, edhe kemi arritë gjithë një më tepër. Tregëm, si fëmija e dalë miru lopë të më bëtë që banë? Po, kom dalë. Ka qenë shumë interesant, nona ime, ma marë bukën me djathë. E është një bukën në djathën, edhe me qatë bukë, unë e shkështëta me lopë në atë ku. Ama ka kënoa që ata bërë? Shumë, kam qenë një kënoa qënë, edhe plus shkollën e kom vazhdu me qatë të kushte. A ke pas mundësi me përfundu këtë shkollë? Jo gjithë, nuk po ta mundësi, kështu që në atë ku unë e vetë fakultetin e pata pos dëshirë, kështu që edhe dikun onë një vit e tepër edhe kom dërprej. Përshkak normal, përshkak të kushtë? Që nuk ishte përshkak kë familjes male. Tërgëm, sa veçar ke qenë kur ke fillu me punu? Po punën unë e kom fillu në bi moshën 6 veçare. Normal, si me bujtësi? Po, me bujtësi. Bi moshën 6 veçare, kom fillu punën me prente me, prindi shkojken punë, se gjithë një punë, kështu që na si fëmi jemi morën me bujtësi. Tani, a ke punu ndo njëherë ndo një punë private ose? Po, shë që, gjithë një, në atë ko edhe punë private kemi punu mas shumëti. Sukur sot që është të bon, privatizimi gjdo firme shëshërore që ka qenë, tash janë këthy gjitha në privatizim. Edhe tash punoj prapë me një kompani. Ende punoj? Ende punoj me një kompani, Gërlica kompani, cila gjinët në fshatin Babush, aty punoj. Halo, ki forcë me? Besoj që do t'ja dalë, dherë në fondë. Tregëm se pak edhe emocionu, po du... Ndoshta pak, kom qeni emocionu, për shko që s'kum pas kontakte kur me televizione. Êshtë normale. Po, të regam, po du pak edhe me të këty në atë kohën kur je fiju ose kur je martu. Qysh kanë qenë atëherë me mëset apo qysh kanë qenë? Po, në atë kohën, unë për shemë kur jam fiju në vitit e 82-ta, diku në vitin 83 ose 84 nuk më kujtuat të aman, ka qenë me mëset. Po, faktikisht, në jemi pa në bas veti, kështu që... Para se më martu e pas ke pa bashurët, e pas ke pa... Jemi pa, po, si thonë, si shkurtimisht. Tinza? Jo, tinza nuk ka qenën, po kështu që unë isha të tezja, edhe kështu që shoqja që kjo isha të ofër, si me thonën, konata. Po, e sa vjeqarë ke qenë? Unë e kom qenë 22 vjeqarë. Bashurëtja, sa...
Edhe bashortja të njëjtën vetë. Ashtë ma mirë me qenë njëtin vetë, apo me qenë ma, ma e rej ose? Pa, shi që, tashuria nuk ka... Nuk në gjenë moshë. Nuk në gjenë moshën. Unë kom qenë tashë 38 vite martes, nuk kemi pas kur një problem, kur një telashe, kur një fjallë të keqe, nuk di. Zërë, e keni ngu një anë i tjetërë? Gjithë shka kemi pas dish, me zvetit të mira. Të rëgëm, a ki ba darsëm në atë ku? Po. Po. Ka qenë një darsëm shumë e mirë për në atë ku në po flasë. Me të pone, me muzika, si gjithë familja ka qenë ma e gëzume. Unë e tash ka darsëm ndoshtë edhe më të mira. Shumë më të mira. Po vetëm se knatësia, vetëm të rinia është. Po ne të më shume nuk ka knatësi. Tash për tash. Po, se, kur është muzika, kur është të poni, janë lojnat, janë muzikat e tepër, janë të maja, dyqysh mu së mdo këtë fërtë knatësi. Po flasë për vetën time. Po atëherë, sa ditë kanë gjatë darsmat, qysh ka që? Darsmat kanë gjatën, përvesë se për shemëll motrat arshin maherët, 2 ditë, 3 ditë maherët, fillej këtë shtunën, dilën vazhdojshin, shkojshin e marshin nusë, në kështu që isha e knatësia në bord vetë, në fushën e vetë, ishë knatësia me mave. Tash në restorante vetëm po shkojnë të gjithë, për një herë po hinë në restorante, s'ka kur një knatësi për mendimin temë. Nuk... Po atëra, ka nejtë burra dhe gronë, në posë që shka qenë? Burrat kanë qenë vetë, e kanë pasë odën e vetë, special, gratë kanë qenë të shpia e nusës. E ju të burrat atje që a bëjshë, kënoj ke ndo një këngëtar? Kishim këngëtar, kishim tupane, kishim gjithë shka. Po, ishë rasti për shemëll që tupane shkëshin edhe të gratë atje, lujshin, kënojshin, këceshin, u këneshin, kështu që. O, që të rëgëm, a ma shumë ka pasë shpenzime atër apo tash? Shpenzime tash për tash janë, nuk po thëmë 100%, po janë 200% më të maja. Më të mdoja, sa? Po. Se une me një darësëm të atërshme, nuk po thëmë, ku me di sa, ja dalëshme, si ku me thonë, sët, me 2-3 mjera. Po. Ja dalëshme. Po. Dhe më thonë, me qëto muzika, me qëto të pone. Tash për tash, për shemë, një darësëm kushton 2-3 mjera, dhe në 5 mjera. Në atë kohë dhe ushqimin e keni rezervu vetë? Ushqimin saj përket shumicin e rastë vetë e kemi pasë. Shumicin. Sidomos mishin e kena pasë garantum, si cëla familje. Sigurisht, mishin ka qenë maj garantum, se e dishmi për në qëtë kohë, e dishmi për shemëll për në qëtë kohë që i ka mu bodarsme, e pregadishmi për shemëll një veç ose një lopë ose një diqka, e pregadishmi për në qatë ku edhe e kishë mu bonë për marak. A të ditë të parat martesis, që shkanë qenë? Se dhe ndryshon jetë a kur të martohesh? Së di, si të them, ka qenë diçka fantastike, kur është njeri i lumëtër, për fillimit besoj që ka me qenë deri në fund. Asa, dhe që më të regove që asë njerë s'keni pasë, mos marveshje ose... Deri me tani jo, du më honë dhe 38 vite martesë, nuk kemi pasë kur një problem, kur fëmiti i kam të rritun, dy vajzat i kam të rritun, atë martu me dy djemë, janë, faktikisht janë të punu, në punë janë. Një i dy vajzat, dy djemë, të regëma i do ma shumë vajzat apo djemë. Shë që, preje këtë gisht, edhe këtë dhemë, unë nuk kam dalim, po me qenë se vajzat po dashke pahak. Ma tepër. Apo baba i donë ma shumë, ashtë të vërtit? Jo, është që, arsyja është e vajza, se vajza është në shpijën e huj, djallin e kam në shpitem, regullisht. E për ata unë po flasë për vajza që pak më duke për vetën time, kanë pak dalim. Se disa këpëton, duke të ashto. I ke martu të gjithë? Djemët ende janë pa martu. Djali mali është 27 vite. A për ju kërkoj nuse? Po, unë për ju kërkoj nuse, pa e s'pë ngënë, s'pë dënë. Për ju thamë, dyti tjetrit për ju thamë, edhe ashtu. S'pë dojnë njërë. S'pë dojnë, e a jemi tri,
Kështu që jetë ati duhet vazhdoj prap. Po të rëgëm, ama mirë me mëse të shkacin, apo tash mi gjitë vetë? Pa shiqo, si pas mendimit tim, është prap me mëse, është ma e mirë. Pse, sa do ku do, për shembull, këtë djallit njefë ty. Shembull, për marë, me mëse keç kupto, edhe tash, kështu fillon ajo në gjarja. Qashtu ka qenë atëherë, po kam dëshirë prap me konën në gjarjet e kalume edhe tash. Tregon është shiqo, është një knasi për mu, sa i përket duket një knasi me malë është ajo. Po, me ato traditat. Me ato traditat. Sa u ka në vështirë kër i ke martu vajzat? Shiqo, ish pak e vështirë. Dishysh e ki një farë brengë të malë, pa e ndërku u largëjke. Se po kërë din që është ku një vend të mirë? Me një familje të mirë, me një familje të pasun, e din kur që nuk kohë kur gjo, mi mbet mbropa diçka. Po faktikisht të dyjat janë në familje të mirë, nuk janë familje ku pe disë shka me thonë. A kanë fëmi vajzat? Vajzat i kanë, vajzat e mollë i ka dy djemë një vajzë, edhe vajza e dytë e ka dy djemë një vajzë. Qështë është e ndjenja kur po është gjësh? Pa shiqo, është pak problem këtu të theksohet, se gjësh mu asë njënë e fëmi nuk më thërret, veç o babuq. O babuq. E mu më knoqë zemra edhe ma tepëra. Kështu. Tojnë që është dashni shumë e madhe. Shumë. Papërshkrueshme. Është shumë, shumë, shumë e papërshkrueshme. Të rëgëm aci, që bënë gjatë ditës tash të shpia? Une, tash për tash, e ndë jam në punë. Po, më të rëgëm. Kështu që une vetëm një ditë kam pushim, ditën e djelë, me që ata mirëna me fëmi kur të mvinë pushim atë, me fëmi të vajzave, kënoshna me ta. Po, rinia, ditë të sot maqë, sa për të pëlqenë? Rinia është shumë rini e bukur. Një rini është e shumë e pa përshkrume. Sa i përket rinijës në Kosovë, se unë jam një person që dalë gjithë Kosovën e kërkoj, kështu që unë gjithë shka këm po, edhe muj me po ende, është një rini shumë e pa përshkrume. A kina i përësi për ta, që e më përshkrume? Për rinijën tonë kosovare, kisha thonë edhe ju kisha lutë, sa më mirë të kaloni edhe me shëshri, edhe me dashuri, edhe me të gjitha. Kaq. Sa ka dalë me rinin tane, kur ti ke qeni? Pa, shëqo, une kom qenë i ri, kom pas një shëshni shumë të bukur, po tash për tash, unë nuk e kam atë shëshni. Një pjesë e tyne është dalë në grëbetë, a ta shë është pak e pa përshkru ma jo, se une kur dalë përshimë në qytetë, s'kam shëshni, s'kam kërkam. Në qasë në një shëk s'kam veta? S'mujmë më taku, sa ajde në atë kohën e pa përshashme për mu, unë dalë për atë dhe kështu që rral herë te për rral që mujna më taku. Po, është mirë, është fakti mirë që nuk keni hu palo atë shëshni? Jo, mujna me rritë në përmes telefonit kontaktohemi shpesh. Kjo është e mira. Vitin e kalum e kemi pasën në restorant atje në Kaçanik, e kemi thirën shkollës mesme, por kemi qenë të dhe të nishën kërë kemi kry shkollën, kemi qenë me një të bim, dikon 36 në zonë sa kemi qenë në atë grupë, vajza djemë, në të bim, o konë dishka fantastike, me një muzikë qetë, me një muzikë të mirë, më beti ka qenë shumë interesant. Ta shkanë dalë edhe telefonat, me incizumet, me të kujtëm, me foto? Po, ka pas edhe incizime, me qenë se une jo se kisha pas defekt në telefon, edhe kështë që ka qenë diçka fantastike. Ndërum, kënë e kështë përshëndet për mes kamerës, kënë e kështë falëndëru, që egzistan edhe, nëse do mi kërku falët, dikojna ose... Pa, shë që falje, nuk këm pas diska të keqe, mi kërkuj, veç i uroj një punë të mirë e një sukses sa më të mirë.
Unë të falenderoj shumë ti për kohën, edhe këto emocione që na e qenë. Faleminderit.